Pa natyrisht që është përgjegjësi e madhe se Juventusi është një emër i madh në Evropë. Po natyrisht edhe ne si ekip kemi kriju emrin tonë, sepse këtu ku kemi arrit nuk kemi arrit sepse na kanë falë dikush ndonjë gjë, po kemi arrit falë punës tonë. E natyrisht që është një ndjeshje e madhe me përgjegjësi, por ne do munduam të bëjmë të mirë, që të shkojnë sa më mirë ndeshje dhe të marrim një rezultat pozitiv. Si është gjendja tek lojtarët përpara kësaj ndeshje? Besoj që gjendja është shumë e mirë, duke pasur stërvitjet, vajzat janë shumë optimiste për rezultatin edhe për ndeshjen, dhe mendoj se nesër do marrim një rezultat pozitiv. Do futemi natyrisht për të marrë një rezultat pozitiv. A është maksimumi për një futbollist shqiptar të luajë këtë nivele me kundërshtarë të tillë si Juventusi? Gjithmonë ka mundësi edhe për më mirë, po natyrisht është maksimumi në krahasim në ku luajmë ne në Shqipëri, po ne synojmë natyrisht që të kualifikohemi edhe për mbetutjet të lozim në 16 që të bëjmë histori, edhe emri jonë të nashkruhet në histori. Çfarë do të thotë motivosh çoj të ekipit nesër, duke qenë se je kapiten, dhe çfarë duhet të vazhdonis nesër për të arritur rezultat pozitiv? Natyrisht motivimi është tek të gjitha vajzat, edhe besoj se kanë nevojë për motivim, se emri Juventusi tash një motivim ekstra për ne. E natyrisht që do jap duke dhënë më të mirën në fushë, duke i motivuar, duke i folur sa më shumë, me besoj se do të jetë motivimi i duhur. Edhe pse është e vështirë, mendoni kualifikimin? Natyrisht në futboll ka tre rezultatet, fitoria, barazimi dhe humbja, por gjithmonë hym në fushë për të fituar, edhe për të kualifikuar, por do t'ja lëm fushës së lojës dhe ne do japim më të mirën. Pastaj shohim çfarë do marrim në fund. Detyra jonë është të japim maksimumin natyrisht. Një mesazh për tifozët e Shkodranës që pritet të jenë shumë. I ftoj gjithë tifozat Shkodran dhe jo vetëm vinë na mbështesin sepse do të jenë një forcë e madhe për ne. Do të jenë tifozi numri i 12 i joni. Suksese. Faleminderit.